Përshëndetje nderuar televizionistë, sinjore me zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, edhe këtë të njëjtë parlamenti nuk njohu normalitet. Aksioni opozitës vijoi për të hyrën me forcë në sallën e kuvendit, por u ndalën nga punonjësit e gardës si dhe punonjësit e policisë së shtetit. Momenti i diskutueshëm ishte fakti se një prej policëve dyshohet se i ka drejtuar armën një prej deputetëve. Kronika na jep me gjitha zhvillimet. Socialistët kishin zënë vendet prej kohësh në sallën e kuvendit në momentin kur demokratët kaluan traun. Këtë herë nuk e prisë se kordoni i gardës, por gardi metalik. Në përpjekje për të futur në parlament, deputetët opozitar treguan edhe aftësi akrobatike. Urdhri këtë herë ishte ndryshe. Ja e sale do të rinin vetëm të përjashtuarit dhe 16 opozitar që nuk janë në këtë mas, arritën të futeshin brenda. Qëllimi mbeti njëjtë, prishje normalitetit parlamentar. Një përpjekje demokratëve për të vënë në seder majorancën, ngjalli kundër përgjigjen e dy veteranëve të Krau të Majt. Asnjëherë s'ka ndodhur gjë e tillë. Edhe në momentin më të vështirë s'ka ndodhur. Ky është krim kundër demokracisë. Përveç se është kolegu im i vjetër, ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike në një periudhë shumë interesante në thonjza për demokracinë, kur kryetari i Partisë Socialiste në atë periudhë ka qenë në burg. Dhe unë me thënë drejtën, jam një ndër ata, i nëntë i thotë Klosi, që kam hyrë në parlament i larë në gjak. Tensioni në sallë arriti pikun kur Elda Hoti hapi dy shishe që tha se ishin me parfum dhe spërkati disa karrige. Me dyshimin se bëj fjalë për lënë ndjekse, garda ndërhyri të neutralizonte. Me ju do meret Prokuroria e Republikës së Shqipërisë dhe spaku duhet meret me ju, zonjë. I lutem gardës të verifikoj se çfarë ishte materiali që u hodh mbi deputetët. Duhet verifikoj, zonja Hoti dhe... Ministri i Brendshëm njoftoi se do të bëjë padi për zjarrvënie të qëllimshme, ndërsa kryeparlamentare deklaroi se kishte nuhatur benzinë në sallë. Tani ju lutem, nga deputetët në Kuvendin e Shqipërisë po marr ankesa për shkak të një ere të rëndë që ndoshta me të parë ndihet si era benzinë. Kërkoj 10 minuta pushim në këtë sallë në mënyrë që punonjës të specializuar të verifikojnë se çfarë ishte lënda që u hodh në Kuvendin e Shqipërisë. Me daljen e sallit të deputetëve demokrat, socialistët kaluan shpejt rendin e ditës, duke mbyllur punimet, por aksioni opozitës vijoi. Skenari PD-s parashikonte transferimin e protestës periodike nga Bashkia e Tiranës te Trau i Parlamentit. Gjë e cila shkaktoi tension. Situata u duk se përshkallëzoi kur forcat e ndërhyrjes së shpejt rrethuan deputetët e PD-s në oborrin e parlamentit. Prania e tyre konsiderua si provokim nga opozita, aq më shumë kur një punonjës i FNSH-s afron dorën te brezi, duke krijuar iden mes demokratëve se po nxirrte armën ndaj deputetit Luan Baçi dhe Bledion Albati. Zinxhiri komanduos i gardës e kuptoi se prania e forcave të ndërhyrjes së shpejt po sillte agravim të situatës, ndaj kërkuan largimin e policëve nga parlamenti. Euforia e përplasjes përfshiu të gjithë opozitën, që deklaroi si ishte ndjerë e kërcënuar me jetë. Dhe gjithë policia me skafandra atje duke shtyrë zonë pistolete me mavurit të gjoksi, duke shtyrë tutje. I kanë drejtuar armën deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, i kanë qulluar ato në vendin e punës. Është e pa precedent në një demokraci që të ndërhyjnë forca speciale të policisë Renea dhe forca të tjera speciale ndaj deputetëve. Policia më pas njoftoi se asnjë efektiv i saj nuk ishte qenë armatosur në protest dhe shpërndau një video me shpjegimin se efektivi ka tentuar të kap bombulën me spray piper që mbante në brez. Vjen me tjera zhvillime, e ngarkuara me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, ka zhvilluar një takim me kreun e prokurorisë së posaçme Altin Dumani.
Për takimi në zyrën e kreut të SPAK, selia diplomatike SBA shkrua në rrjetet sociale se u diskutuan se si SPAK dhe BKH nuk mund të punojnë vetëm të veçuar, por ka nevojë mbështetjen edhe tek institucionet e tjera si policia, gjykata, zyrat e prokurorisë, zyrat e vettingut, inspektoratet dhe këshillat që punojnë dhe bëjnë pjesën e tyre me përkushtim dhe integritet. Ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu e cilësoi si të palogjikshëm akt ekspertimin ekonomiko-financiar të SPAK në çështjen ngërdeci. Mes argumenteve të tij kundër përfundimit të ekspertëve, Mediu tha se për çdo fishek që transportohej në ngërdec, vjej në djeni presidenti i Republikës, kryeministri si dhe vet NATO. Ministria e Arsimit nuk do të kthejë mbrapsht ligjin për shkencën dhe as do të penalizojë atë për të shqyrtuar në kuvend. Siç kërkuan edhe nga ana e universiteteve, drejtues të agjencisë së kërkimit shkencor deklarojnë për Radio CNN se drafti do të rishikohet duke reflektuar disa nga vërejtjet e rektorëve dhe stafeve akademike, por duke se do të mbetet i pandryshuar roli i kreut të qeverisë në këtë ligj. Dalim tek zhvillimet ekonomike ku eksportet e mallrave shqiptare janë në rënje të lirë duke e sinjalizuar se përmirësimi do të jetë i vështirë. Bizneset shqiptare shitën 31 miliard lek mallra shqiptar në muajin shtator, ndërsa blen 2 herë më shumë nga tregjet e huaja. Ndërkohë Banka Botërore e parashikon të qëndrueshme ecurinë e rritjes ekonomike në Shqipëri për vitin 2024 në nivelin e 3.3%. Por përballë këtij vrulli, ata rekomandojnë marrjen e masave për emigracionin, teksa propozojnë një plan me 4 pika për reduktimin e këtij fenomeni. Sipas Bankës Botërore, 1 në 4 persona të Ballkanit Perëndimor jeton jashtë vendit. Do të ndalim tek zhvillimet nga Kosova, ku raundi i ri i takimeve në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë pritet të zhvillohet javën e ardhshme më 24 tetor. Lajmi u konfirmua nga zëdhënësi i BE-s Petër Stano. Në BE përdoret gjithmonë fjala takime pasi nuk ka siguri nëse do të ketë bisedime trepalçe mes delegacioneve. Më herët zëdhënësi i BE pohoi se nuk ka asnjë gjë konkrete për një takim të nivelit të lartë mes Kosovës dhe Serbisë. Në fjalimin e mbajtur në rastin e 125 vjetorit të themelimit të Agjencisë për Siguri dhe Informacion BIA në Serbi, presidenti Aleksandar Vučić tha se vendi nuk ishte e përballuar kurrë me presione kaq të mëdha, se sa tani ai përmendi si kërcënim armatosjen e forcave të sigurisë së Kosovës, siç tha ai, në shkelje të kartës së OKB dhe rezolutës 1244. Dalimi tani tek zhvillimet sa i përket konfliktit në Lindjen e Mesme, ku raportohet se lideri i Hamasit është eliminuar nga ushtria izraelite. Ky fakt është konfirmuar dhe nga ministri i jashtëm izraelit, ndërkohë që SBA janë të shqetësuara për faktin se kush do të jetë pasuesi i tij. Për më tepër na njeh kronika me detajet. Forcat e mbrojtjes së Izraelit vranë liderin e Hamasit Yahya Sinwar gjatë një sulmi në Gaza. Lajmi fillimisht ishte kontradiktor, por më pas u konfirmua nga ministri i jashtëm i Izraelit, Israel Katz. Sinwar drejtoi operacionet e Hamasit në Gaza që nga viti 2017 ai besohet të jetë arkitekti kryesor i sulmit të 7 tetorit 2023, në të cilin militantët palestinezë vranë 1200 njerëz në Izrael. Kjo është një fitore e madhe ushtarake dhe morale për Izraelin dhe gjithë botën e lirë kundër boshtit radikal islamik të së keqes së udhëhequr nga Irani, tha Katz. Eliminimi i Sinwar krijon mundësi për të liruar më një herë pengjet dhe për të sjellë një ndryshim që do të çojë në një realitet të ri në Gaza pa Hamasin dhe pa kontrollin iranian, tha ai. Kur lajmi për vdekjen e mundshme të Yahya Sinwar përfshiu rrjetet sociale, brohoritjet shpërthyen në Sderot, në jug të Izraelit. Në fund të fundit, qyteti vuajti si askush tjetër nga raketat nga Gaza dhe u pushtua nga turma terroriste e Hamasit më 7 tetor 2023. Ishin të dhënat e ADN-së së dhëmbëve të cilat ndihmuan Izraelin të identifikonte trupin e liderit të vrarë të Hamasit Yahya Sinwar, tha një zyrtar amerikan dhe ish zyrtar i njohur me këtë çështje. Qeveria izraelite ka biometrikët e Sinwarit sepse ai kaloi më shumë se 2 dekada në burgun e Izraelit për vrasje. Sinwar ishte në një ndërtesë në Rafah, në pjesën jugore të enklavës bregdetare dhe u gjetë rastësisht, tha një nga zyrtarët izraelit. Ndërtesa ishte mjedisi një operacioni rutinë të IDF-s të Einten sipas të njëjtit zyrtar dhe një zyrtari të tretë izraelit të njohur me situatën.
Zyrtarët izraelitan se janë gjithnjë më të shqetësuar për fatin e pengjeve që ende mbahen brenda enklavës. Ata janë të shqetësuar se në prag të eliminimit të Sinwar, luftëtarët e Hamasit do të akmeren për vdekjen e tij duke vrarë robërit që ende mbahen në enklavë. Vrasja Sinwar mund të prish ndjeshëm operacionet e Hamasit dhe të avancojë qëllimin strategjik të Izraelit për të eliminuar Hamasin si një kërcënim ushtarak. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shqetësuar se nëse Mohamed Sinwar, vëllai i Yahyas, merr komandën, negociatat dështojnë plotësisht, tha një zyrtar amerikan, citon CNN. I hedhim një sy të shpejtë edhe medjave të shkruara për atë se çfarë është raportuar gjatë orëve të fundit. Nisim me Java News. Emigrantët në Gjendër, Franca dhe Holanda gati të ndjekin formulën sa i përket marrëveshjes mes Ramës dhe Melonit. Do të mbani përgjegjësi deputetët e Partisë Demokratike, letër Spiro Palit, dorëzoni pamjet e kamrave të sigurisë kush urdhëroi presionin ndaj opozitës. Një tjetër zhvillim, përgjimet e EncroChat. Gjykata e Strasburgut del me vendimin mund t'i konsideroni si prova. Jemi tani tek reporter.pk, deputeti italian kampi i refugjatëve në Shqipëri ka dështuar që ditën e parë shky zhvillimi që na vjen së fundmi. Ish sekretari i Ministrisë së Financave shpallet fajtor për shpërdorim detyre, bëhet fjalë për zotin Gjokutaj. Çezma publike, një nevojë e harruar në Durrës, një tjetër zhvillim që gjeni tek reporter.pk. Jemi tani tek Panorama, i nxori revolën deputetit Sali Berisha publikon emrin e policit, vend mbi tok nuk do të kesh, kush të mbron ty. Ku janë ambasadorët për plasjet në kuvend, Gjekmarkaj, FNSH u fut si në shtet që sundohet nga junta, një policie e keq përdorur tregoj armën, në shkyr reagimi deputetit të Partisë Demokratike. Makina për plas dy të mitur që po lëviznin me monopatin, 16 vjeçarët përfundojnë në spitalin e Durrësit. Vrasja e liderit të Hamasit, Joe Biden, e krahason me ekzekutimin e Osama Bin Laden, tani është mundësia për një të ardhmë të sigurt në Gaza, shprehet presidenti aktual i SBA. Vrasja e liderit të Hamasit ka reaguar dhe presidenti Macron, i cili bën thirrje për lirimin e të gjitha pengjeve, Yahya Sinwar ishte personi përgjegjës për sulmet e 7 tetorit. Dalim tani tek Monitor, arsimi dhe shëndetësia e dobët po ndikon negativisht potencialin njerëzor në Shqipëri. Shqipëria nuk ka gati infrastrukturë për pritjen e punonjësve të huaj, një tjetër zhvillim i rëndësishëm që gjeni tek Monitor. Banka Botërore, paga minimale dhe rritja e fortë në administrat ka zgjeruar hendekun me produktivitetin. Jemi në një tjetër zhvillim, studim se shqiptarët dhe ballkanasit nuk besojnë në rrjetet sociale, gjeni tek Monitor dhe këtë informacion. Jemi tani tek Kosova Press, familja e Faton Hajrizit dorëzon padinë ndaj Kurtit dhe Bislimit. Banka Botërore parashikon këtë përqindje të rritjes ekonomike për Kosovën dhe rajonin. Ligji i ri për pronën publike kërkohet transparencë dhe efikasitet në administrim. Në tjetër zhvillim, furnizimi ushtarëve me ushqim, shoqatat dhe aktivistët civil shprehen se Ministria e Mbrojtjes ka bërë disa shkelje, një debat të rëndësishëm këtu në Kosovë. Ishin këto zhvillimet kryesore.